Pas protestave të gazetarve, Byroja e Kuvendit minetoj ndryshimet në regulore duke adresuar kërkesat e tyre. Gazetarët e terenit do t'intikin fizikisht komisionit parlamentare, se e përket kamerave, ato do t'jenë në mbledhje vetëm për pak minuta. Për të marë pamje dhe diskutimet e plota në për komisione, të të meren për mes teknologjisë që ofron kryesia e kuvendit. Po ashtu, gazetarët nuk do të shëqyrojnë në koridore e kuvendit nga garda, por vetëm nga punojësit e medjas e kuvendit në rastet kërë është të nevojshme. Regulore e re parashikone edhe një ambient të dedikuar, ku gazetarët mund të shvillojnë intervista me lishvënsit, dërsa nuk do të kende të rrim të japin informacion për qështjet që do të diskutojnë me të intervistuarit. Në njoftimin për shtypë, Thuet se e rishqyrtimi regulores për akreditimin dhe akomodimin e medjave, u bëme iniciativ të kretarit kuvendit Gramoz Ruqe, pas konsultimeve me sekretarin e përgjithshëm Gëndës Gjonçaj.